martirë shikues, ju përshëndes të gjithve dhe mirë se vini në këtë edicion informativ këtu në Belç TV. Ditën e shtunë u zhvillua në zonën e Dumres kampionati kombëtar i ciklizmit. Juftoj të ndiqni të plot kampionatin e ciklizmit. Shikim të këndshëm. Si e ndjen veten para fillimit të garës? Emocion i madh. Emocion shumë mirë, presi mbami gort fort, ta përfaqësoj mirë vendin. Inshallah me fitim. Dumrej këtë herë na surprizoi me mbajtjen e një gare ciklistike nga Unioni Ciklistik Kombëtar. Është një fat i madh si për ne, por edhe për organizuesit e zhvillimit të këtij aktiviteti sportiv. Ku në këtë kohë pandemie, ku çdo lloj aktiviteti është mbyllur, duhet falendëruar Ministria e Sportit në bashkëpunim me Ministrinë e Rendit që bën të mundur zhvillimin e tij. Aktiviteti është zhvilluar në dy faza. Faza e parë startoi ditën e djeshme në orën 4:00 me një xhiro vajtje-ardhje nga Belçi deri në kryqëzimin e Cerikut. Kategoria Kadet dhe Junior, me një itinerar prej 18 km, kategoria U23 dhe Elit, me një itinerar prej 36 km. Ndërsa sot aktiviteti startoi në orën 9:00 në form cirkuit, nga Belçi, Grekan, Dëshira Ndragot, Kodra i Lulit. Kategoria Kadet kishte 3 xhiro, me një itinerar prej 73.2 km. Kategoria Junior me 4 xhiro cirkuit, 97.6 km dhe kategoria U23 dhe Elit me 7 xhiro me një itinerar prej 170.8 km. Ceremonia e shpalljes së fituesve u mbajt në sheshin qendror të Belçit, ku u dekuruan me medaljet përkatëse si pa.
Gora shkoi mirë, falë formës shumë të mirë sportive që kemi bërë me profesorin tonë, i arritëm me sukses. Terreni ishte i fështirë, edhe nxehti bën punën e vetë, po ne i arritëm me sukses. Ku që dedikoni këtë fitore? Familjes time. Pas pak, këtu do të shpallën fituesit e kampionatit kombëtar të rrugës 2020. Realizuar në qytetin më të bukur të Shqipërisë, në Belgjë.
Urime. Suksese kampionëve, suksese pjesëmarrësve të gjithëve. Me thënë drejtën, jemi mirë zakonisht mirë për dy arsye. Për këtë qytet kaq të bukur, simpatik, me këta njerëz dashur, por aq më tepër ndihem se më ka edhe miku i më i madh, shefi i klubit Shkodrës, Zot Roqi. E them këtë për dy arsye. Në radhë parë një mbështetje që i bën ekipit, por është dytë edhe mbështetje që i bën miku tia. Do të falenderoj në mënyrë të veçantë bashkinë e qytetit Belshit, aq më tepër që është bërë një kontribut i madh dhe këtë kontribut mendoj t'ja dedikojmë kryeministrit zotit Rama. Ka bërë diçka për Belshit, se për gjërat e tjera s'ka bërë gjë për sportin. Është kënaqësi e veçantë dhe këtë do t'ja dorëzojmë në kryetarit. Shumë simpatik më duket djali, por nuk e di si do afrohet pranë federatës. Shumë falënderit gjithëve. Praktikisht është një risi për qytetin tonë që një aktivitet i tillë ciklistik kryhet në territorin e Bashkisë Belësh. Duhet të falenderoj Federatën Kombëtare të Ciklizmit, presidentin e federatës zoti Skënder Sanxhaku. Gjithashtu do të uroj suksese gjithë sportistëve që morën pjesë në këtë eveniment. Faleminderit. Atëherë mendojmë që ta mbyllim, unë do t'i falenderoj të gjithë trajnerat, sportistat, gjyqtarët, medien, policinë e qarkut, policinë, gjithashtu bashkiake këtu, i njerëzit që na ndihmojnë, por në veçanti që kam qershin mbitor të është policia e shtetit shqiptar, në mënyrë të veçantë duke filluar që nga ministri, drejtori, edhe deri ke polici më i thjesht, duke falendëruar Ministrinë e Arsimit dhe të Sporteve për mbështetjen që na ka dhënë. Dhe do ta falenderoj dhe do ikim me busjeshje nga Belçi, me thonë drejtë, do vim më shpesh. Ju faleminderit gjithëve. Në radhë parë njëherë do të mbahet mend për arsye se aktiviteti u zhvillua në mënyrë të shkëlqyer dhe nuk patëm asnjë lloj incidenti. Është një qytet shumë i bukur që të them të drejtin bëj thirrje edhe kryeministit të hedhë syt nga Belçi për punën e madhe që shikohet dhe që mund të zhvillohet sa më tepër në kuptimin e drejtimit të turizmit. Ishte kampionati kombëtar që ne e patëm studiuar vendin, patëm bizetuar dhe e menduam të gjithë stafi federatës për ta zhvilluar dhe shkoj në mënyrë të shkëlqyer. Do t'i falenderoj të 11 ekipet, gjyqtarët, trajnerët, mediat për mbështetjen që na kanë bërë, bashkinë bashkëpunime, bashkinë e Belçit dhe në mënyrë të veçantë kam një falënderim për policinë e shtetit që neve jemi një federatë ose një aktivitet i tillë, nëse neve nuk kemi policinë për të na mbështetur, është e pamundur që të zhvillohet një aktivitet pa incidente. Kështu që do të përshëndes Ministrinë e Arsimit dhe të Sporteve për mbështetjen që na ka dhënë. I mbështes të gjithë njerëzit që mbështesin federatën dhe aq më tepër që sot më është bërë zemra mal duke parë shefin e klubit, mikun tim Mark Roqin, erdhi duke ndjekur ekipin e tij dhe meriton për ekipin duke pasur dhe kampion. Por nëse do kishte disa shefa klubi si puna e tij, ciklizmi mund të shkonte akoma dhe më lart. Ne përgatitemi për kampionatin botror. Kemi disa ciklista në Itali, po duke qenë ky koronavirusi me probleme, mendojmë që do të marrim pjesë me 3 ose me 4 veta. Kampionati botror zhvillohet në Zvicër rreth datës 27 shtator. Kështu që mendojmë nëse ne do ta bëjmë kampionatin shqiptar, Xhiron e Shqipërisë, e kam dëshirën të kaloj përsëri në Belgj. Urë sukses. Faleminderit. Përse u zgjodh pikërisht zona e Dumres për zhvillimin e këtij kampionati kombëtar i rrugës 2020? Po u zgjodh për arsye se në radhë parë njëherë janë rrugët shumë të mira. Një farë qëndrimi me njerëzit në kuptimin e një farë edukate, me mjetet, me gjitha, aq më tepër që dhe një bukuri në përmjet Dumres me liqene, me ulli, me gjitha, kështu që... Ky kampionat është i përvichëm në datë caktuar të Federatës Botërore të Uqit, zhvillohet gjithmonë zhvilluar në Korrik, kurse si vjet është zhvilluar në Gusht për arsye që ka pas probleme gjithande me koronavirusin. Të nderuar teleshikues, këto ishin materialet e përgatitura për ditën e sotme. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Bashkë miru takofshi.